Parlamenti dështoi të zgjedh presidentin e ri të Republikës me raundin e parë, pasi Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk arritën të gjejnë emrin që mund të merrte 84 vota. Toj konferencën e kryetarëve për të mbledhur dhe përcaktuar datën e votimit të dytë të zgjedhjes presidentit dhe me këtë rast seancën e sotme e deklaroj të mbyllur. Nëse kushti i vendosur nga Enkelida Libeaj për t'i dhënë presidentin opozitës është e vetmja mënyrë që ajo të bashkojë votat me Partinë Socialiste, Edi Rama është gati të sakrifikojë edhe dy raundet e tjera që kërkojnë shumicë të cilësuar, pasi i tha jo kësaj dëshire politike. Me ja dhe presim, ne nuk është nevojshme që t'i ndajmë ne se kush është kush, dihet se me kë ne nuk negociojmë për asnjë arsye, dhe dihet se kë ne refuzojmë ta marrim konsiderat për çdo arsye. Po ne jemi të gatshëm që të flasim me çdo palë pjesë që do të donte të fliste me ne. Rase nuk duan të flasin dhe nuk kemi asnjë mundësi tjetër përveç se durim të presim dhe në momentin që hymë në raundin e 4, pastaj të përdorim mandatin që ne e kushtetuta për zgjedhjen e presidentin apo presidenten e Republikës. Për krye socialistin, kjo duhet të ecë në rrugën e negociatave dhe jo të kushteve të një opozite të përçar. Kandidati për president nuk do tjetë nga grupi parlamentar. Kaq, nuk kemi vënë kushte të tjera, dhe më pak të kushtojmë të tjerët, po sigurisht që kur hedh syt nga lëndinat e tjera të parlamentit, aty pastaj është vështirë të identifikosh në një president të mundshëm. Por Enkelida Libeaj kërkon një qëndrim shkresor nga Partia Socialiste, pasi është i bindur që majoranca nuk ka moral për ta zgjedhur e vetme. Kjo majorancë nuk e ka legitimitetin për të zgjedhur presidentin, për gjithë arsyet që tashmë janë thënë, jo vetëm si pretendime tona, po edhe si dokumentimi i raporteve në luftare, po për më tepër edhe si një arsye për dhe një president neutral, mbi palët. Të përjashtuar nga negociatat, LSI e konsideron procesin si një farsë të orkestruar nga Edi Rama. E gjithë farsa komedia e zezë që u luajt në këto 2-3 muaj, kishte asnjë qëllim dhe problem për të krijuar proces për të zgjedhur presidenti Republikës me risi historike, po ishte vetëm për të bërë zhurmë. Të martë në orën 10 do të mblidhet konferenca e kryetarve për të caktuar raundin e 2 të zgjedhjes së presidentit.